Bëhet çdo 2 vjet. Mhm. Duke qenë mosha 35 deri 45 bëhet çdo vjet. Çdo vjet. 35 deri 45. Pse më shpesh në këtë 20 vjeçar se më i ri? Sepse është ndikimi hormonal. Është në fazën, domethënë, fazën reproduktive. Mhm. Është i grudën në moshën 45 vjeçar, 46 vjeçar, është fazën reproduktive, edhe hormonet luajtshmëria, luajtja e hormoneve është e madhe, edhe ndikimi i tyre në organe si gjisi, si mitër, si vezore e tjera, do thotë është i madh. Më tregoni pak edhe për trajtimet. Çfarë opsione ka sot në Kosovë? Në Kosovë janë praktikisht gjitha trajtimet e mundshme. Natyrisht ne nuk mund të shtyhemi me Amerikën, nuk mund të shtyhemi me Gjermaninë, me Francën, mirë po do thotë standardet, operacione standarde edhe tutje e plus tutje, do thotë janë të mundshme dhe operojnë shumë mirë. Kemi një përvojë të mirë në kirurgjinë torakale ku unë punoj, do thotë ne jemi ekzaminues të parë dhe të fundit. Ne jemi ata që vendosim të bëhet operacion apo jo. Edhe nuk ishte dashur të shkonte pacientja të bënte operacione plastike para se të ekzaminoj, të shikoj ma ka ndonjë diçka, ndonjë problem aty apo jo. Nuk bëhet operacioni plastik me problem me kancer në gji. Edhe nuk veshët dhomi, për shembull, dhomi prishur nuk veshët, nuk rregullohet me estetik dhomit, nëse është i dëmtuar, nëse ka karies për shembull. Pra ka raste kur bëhen operacione plastike pa ditur që... Në bot ka, tek ne nuk ka pas, mirë po do thotë, kjo është puna alfabeti kur thuhet për germës A. Nuk e ka përcen germën A e germën B, po me kalun germën C e germën Q e të tje. Do thotë, do të me shku krejt me rendë. Për para se të vendosni për një... Operacionet janë për biopsive, biopsi do thotë, nuk kupton heqin e formacionit, heqin e tumorit, pas taj bëhet një mund të bëhet një segmentektomi, një segment jaisit, ose lumpektomi që uatë në anglisht, pas të bëhet mastektomi simplex, një heqje simplex e pa heqje të njëve limfatike, bëhet mastektomi radikale me heqje të njëve limfatike plus, e pas taj do të thotë mund të bëhen plus operacionet plastike, të cilat futja implanteve, apo do të thotë bëhet rekonstruksioni me transplant autolog, ajo bëhet përmes të muskulit rectus abdominis, apo muskulit pasëm të shpinës, ka dhe me muskulit gluteusit, të regionit të ndajtjes, mirë po, do të thotë ajo është veç një shkollë e veçantë e cila duhet pirët në vendet veçantë. Si personalizohen, si pas nevojave, varësisht personalizohet cili tretman të bëhet? Naturisht, varësisht cili rast është rastën veti edhe duhet të personalizohet, varësisht prej masisë të tumorit, tipit të tumorit, vendosjes të tumorit. Ka me shku me njerë operacion, ka me shku një terapi, kemioterapi fillimisht e pas taj operacion. A ka me shku radioterapi apo jo, do të thotë gjitha këto mirën parasysh edhe vendoset me një bord të mjekve të cilët specialist, kirurgu të rakal, onkologu, radiologu, radioterapeuti, pas edhe kirurgu plastik, bëhet pra edhe shikot një mendim i plot, i pjekur, i epet për me mujt me bo procesin edhe operacionin. Dhe mullohet gjithçka nga shteti apo... Aktualisht mullohet nga shteti, po, mullohet nga shteti, krejtë që është mbulon nga shteti, mirë po tash institucionit tonë është ndetësore, sa e në të forta, kështu, sa është investimi vjetor për shëndetësi, ajo është në pikë pytje, nisim i mas pari prej sigurime e shëndetësore, dhe më thonë që 25 vjetë, makinat i sigurojme, nuk i sigurojme njerëzit. Njerëzit, jo. Kjo është një thyrje e drejta shëndetësore. Në talet ma të rëndësishme, së sa njerëzit. Pas qyre e vendit tonë, më thoni, sepse e kemi folë vazhdimisht, pra, e merë shteti për sipër, po pse shumë shpesh bara bje, që ka mungon që shpesh financiarisht duhet të kontribuojnë familjet? Po ka shumë arsye, jënë ekzaminimet, për shembull, përderisa lirohen moshat vjetra dhe rastet e ndryshme të caktuara, do me thonë, raste sociale e tjerë, personat e tjerë nuk lirohen nga analizat e shumëta. Fjalla vjenë nësot dhe takova një grua, cila thasë pata shumë shpenzime edhe është përbalë, për shembull, me këtë kancerin edhe me gjandrën tiroide, me në kushtet e ekonomike që fare jenë nësot në Kosovë, edhe në këtë varfri, më së thëmë të skajshme, por të konsiderushme, mendoj që shëndetit duhet të japim ma të e për prioritet, edhe se është nevojshme, jo vetëm për vetë personin, por është edhe një qëndrim, dhe me thonë, komtar, në duhet një populatë shëndetshme. Duhet të kemi ata qëllim tonin. Do të keni edhe më shumë edhe ndonjë aktivitet dhe një javë kam betë të torit, apo i keni përmbyllë të gjitha? Jo, nuk keni përmbyllë të gjitha aktivitetet, ka ende aktivitetet, ka ligjërata, ka
ECI e ka plot nga këto aktivitetet ndërgjegjësuese, të cilat duhet